Promovimi librit Vlerë jetuar 5 I shkrimtarit Bashkim Kadiu ka bërë bashk para ditën e sotme dashamirës të librit, intelektual dhe miq të autorit. Por publicistin e njohur dursak, ky libër është një vazhdimsi dhe një detyrim ndaj vlerave të qytetarisë dursake për të çuar ato më lart. Në fjalën e tij përshëndetse, autori veçoi dy të rinj të dy familjeve fisnike të qytetit. Këto vlera dhe virtyte flasë të qytetarisë dursake të shkojnë më përpara. Do të përshëndes në mënyrë të veçantë dy të rinj dursak, dy të rinj nga familje fisnike, si Adashkirën dhe Lorenz Kullën, të cilët e përkushim, e pashtërti, me zhvarsni, me kuraj, arritën të vejnë në bënd, të porësi, të veçan, duke I vlerësuar vlerat e jetë të qytetit tyre. Unë jam vërtet I largu prej tje vendimenti, për ja që ligji natyrës qeta ndryshë, edhe në këtë kushte ju kërkoj falje për mos pranim me personin tim në gjirin tuj. Dhe njerë, zoli president, ju uroj suksese në punën tuj fisnike, korelatësi me qullatë më mblatë kënerin kontare, ashtu nga të hapë bigan që kënisur ta qërë deri në fund në krakë tuj. Ju përshëndes të njërë. Në ceremoninë e prurimit të librit ishte I pranishëm edhe presidenti I Republikës Ilir Meta. Pjesëmarrësit që e morën fjalën vlerësuan jo vetëm këtë botim të ri të shkrimtarit të palodhur dursak Bashkim Kadiu, por të gjithë kontributin e tij për qytetin dhe figurat e nderuara. Libri Vlerë jetuar 5 gjendet në të gjitha libraritë e qytetit.